Si e keni përjetu zjarrin? Ka qenë një tmerr i vërtet. Për 5 minuta nga atje, erdhi, e rrethoi komplet shpinë, që të gjitha. Ne morëm masa, patëm pru i kamion me dy bota ujti dhe e kena majt komplet situatën vetë. Zjarrfikëset kanë hy shumë vonë, masi u ka shu krejt zjarri. Kanë ardhur vetëm sa për me, me, me fik vatrat e vogla, se zjarrin e kena majt vetë komplet. A keni ndje veten të rreziku? Tepër të rrezikum. Plaka thonte nuk dal prej shtëpie, thonte le të digjem mrena. Edhe ka qenë një tmerr i papam, tmerr i papam. A dolët nga banesa? Dolëm, i qitëm fëmijët e krejt që me, me siklet madh. Erdhu mush oborri me, me çuna si e kina majt. Se ka qenë një tmerr i papam. E keni Tmerr majt i vetë papam. me një fjalë, pa Po. ndihmën e Ato zjarrfikëset Kur ishin këto helikopterët e majtën një herë nën kontroll, deri në ora 8, një fjalë pa 10, pastaj ju afrua asaj shtëpisë herën e parë, mori mrapa komplet kjo pjesë e ullishtes, edhe u futëm dy krahat rreth e rrotull shtëpisë, doli zjarri para, vazhdoi mori ajo magazinat e ujësjellësit, i zyrë tjetër atje prapë më para, ka qenë një kaos i papam. Kaos i papam, nuk ka bo vaki një Kjo lloj Forcat zjarrfikëse u futën brenda. Lagje po krejt lagja po evakuonte, u bllokuan rrugët e zjarrfikësve, s'kishte më asnjë lloj mënyre me hy zjarrfikëse. Ishin njerëzit krejt kush mund të ikte më parë, krejt lagja u tmerru. Se filloi mori, hyri aty, hyri aty matanë është i fasoneri që ka me fjalë edhe aty kishin komplet frikë që do të shpërthejnë ajo. Qitu mas shtëpie janë dy gabinat elektrike, po të shpërtheshin ata mund të bonte katastrofë. Po qenë ata të OSHEE-s, ata e ulën thikat e u mor situata. Pash që në këtë moment Mbetje që kanë besu fasonerit aty dhe ato digjen avash avash gradualisht. A janë rrezik për Jo, për momentin jo. Ja erdhi vllai, mori të shej fadrome, po i lëviz, po e Si e vlerësoni domin? Ka vlerësim ky lloj dëmi, shife, shife vetë, shife. Pas shpinës tu, tuaj ka dhe pemë frutore, ullinj. Komplet ullisht është si ka qenë. Janë Ka djegur. dalë totalisht, mor, totalisht, totalisht. Sa vjeçare janë këto ullinj? Janë Ullit janë shekullore mbi 100 vjet. Mbi 100 vjet, edhe i mjell para me fjalë prim 40. Vejnë e ka bërë shumë, së rikuperohet një që vetë marrë. Për ju zonë për hikëm. Pasi shpaqë, ka për.